Gjasula. Po, Alban, kam Gjasulën përpara. Gjasula, kishim një çik vështirësi nga ndryshimi i skemës që nuk arritëm të ishim në nivelin e duhur. Kemi psuar një gol që nuk duhet e kishim marrë ndoshta për mënyrën e lojës se si bëm. Si mendon? Ajo nuk ishte lidhje me skemën, ai goli që hongrëm ishte një ence, edhe u kthy topi, e gjyti në shtyllë, u kthy prap, i doli sulmuesit para kombëve. Prap nuk duhet të hajmë atë golin, sigurisht, po prap besoj që nuk ishte mënyra skemës se ne nuk luajtëm keq. Ne provuam të gjitha, luftuam shumë. Pjesën e dytë luajtëm me topin më mirë se pjesën e parë, atë e dim, edhe do të arrisim aty që të luajmë gjithneshin ashtu me top për të krijuar edhe pak më shumë raste. Ajo është e rëndësishme, po pra gjithsesi ishte mënyra si luajti ekipi sonte ishte okay. Ishte e përshtatshme do të thotë skema. Po. Çunat? Përshëndetje Jurgen, pa diskutim një ndeshje mendoj që një barazimi mund të ishte rezultati më i drejtë, u interpretua mjaft mirë dhe vlerësimi tim kjo kombëtare jep shpresë. Barazimi mendon se është rezultati më i drejtë dhe mendon se shpresat janë që neve mund të bëjmë më mirë në ndeshjet e ardhshme të këtij europiane apo jo? Po, unë jam shumë optimist për ndeshjet e ardhme, edhe unë shoh njësoj barazimi do ishte okay sonte për të dy ekipet, do ishte në rregull. Prap gjithsesi ashtu është futbolli, e dim, nuk fiton gjithmonë ose nuk merr gjithmonë ajo ekip që e ka merituar diçka, edhe prandaj të ardhmen besoj që do bëhet akoma më mirë edhe do të jemi optimistë të gjithë bashkë. Alban? Jo, unë thjesht dua ta pyes Gjasulën me duke qenë se ishin tre mesushor pak a shumë të njëjtit stil. Si u ndje, le të themi edhe në këtë modul të ri, por pak a shumë të njëjtit stil. Të njëjtit stil. Si u ndjet veten juve? Me njëri tjetrin, gjithmonë me njëri tjetrin, në marrëdhënie me njëri tjetrin, në kombinime në marrëdhënie me njëri tjetrin, në mesfush. Po ne në këtë skem kështu të tre nuk kemi luajtur akoma, prandaj edhe do të mësohesh me njëri tjetrin. Ne kishim tash një javë kohë për të punuar, punuam shumë. Trajneri ka provuar të gjitha, edhe prandaj është okay, ne jemi të tre mesfushor qendra, edhe atë pozicion e luajm, prandaj është okay. Faleminderit Gjasula. Të lutem. Okay.